TikTok me ta. Se mu së më prune pije? Ke prije dhe ti. Shka, që aty i ki. Jo, shka, se kësoj mi pru. O, krejve ja ku më pru. Krejki me të ki se ka Imran, zdi kona i ka rohisë. Ja, ti Gajkit, që ke thonë Gajkit? Dajetën që ke thonë Gajkit? Gajkit i ku më thonë që Imrana. Thuj të fala për ju bën Luna. Edhe së nga së nga kalëzu. Unë i të më shkaj ke me kalëzu. Për pije, qësh ke thonë? Gjysën e pijeve, Eli. Se s'ka dhe dhe. Unë i thosha ma kalcët pak të shkërën në parës, ma kalcët me mirë. Kjo ka desh me bu nërë, kjo në ka bu nërë, në ka respektu. Leti, po djani në atë, se më më ka desh me nërë. S'ka desh me bu kajtëve, se gjysë anë këmë për Elin. Amo, a di qa u punë atash? Pse s'mujna me thonë, nashta dhe mus më njofë të që dikush mundet me thonë si publik që e përkra Elhamën, hoshko qaja që ta Elhamës. Nashta dhe kjo, edhe i ka njofë për jetëve sociale, edhe ju ka dukë si banorja ma e mirë, ka thonë që këto special vëqë për Elhamën, tjerve respektoj kështë. Po, po tani, ku të bëhet këtë fakt një. Jo, jo, sa të dhonë informacion, jo, jo, absolut s'ka folë informacion. Jo. Jo, jo, asë nga se pysim në pjesë. Po tash momentin që i që porësit veçan Elin. Edhe vjen këto edhe thot që me Elin kam një uhje matë mirë ose matë modhe. Një, po. E, pra, bon, dy, nuk është tjesht të shikus ose fans ose diçka. Po vjen edhe të argon që me Elin ka. Po dhe një për jetëve sociale. Ka një uje shumë të modhe, po jam ma shumë se sa me ty. Elon me ty që po kesh, ty qysh po kesh si. Po kesh e ma të. Dyshim ma shto burë. A më jo, ju bëvoni. Qekja. Jo dhe vetë po bëvoni dyshime. Unë gjithë kesh i kur është Elon me të kesh. Që kjo është automatik. Automatik. E, kjo ka shumë një uje me ta, po jam ma shumë se me ty. Po jo ma shumë se me mu. Ja, me ty ka ma shumë se sa me. Qofso është qashtu? Merkim sa vjetë i potë. Qëpse... Jo, serios. Po, da, e di... Po, një arë shka pita, unë më së pita. Ej, ani kështë spedem. Pa, kështë spedem. Shlvajës, 23. O puna që... Vjetë, ku e ki një ofta, konë 22. Tash, abo 23. O puna që... Një vetë një ofta, mjaftu ushe ma. Oshtë puna që e lame. Seriosisht, asë të pëmë. Ti... Asë një jetë i kina ushe. Këto mujnë me dyshu. A, ti dreq një valla. Qofso që ashtu del me kalimin e. Be ma balin. Po. Ej. Ha. Erdha. Ja, bëndin. Bane, be. Be. Po, e nga me qunë. Që e dhe po qunë. A, dhe ti. A, dhe ti në kuzhin. Ti ki punë të bota. Hajde, shoqeve, mos rrim e kasat. Kuhë, mos në rruna ki topi. Hajde, shkojnë për mëzhin. Jo, unë e majta vëllë. U banim të e ki kryhën. Po shumë të e maj? Mulla dhe dora, po shumë. A karane herë tuk mu? Shtik të këtu. 13%, zisa 15, zisa vo. Te unë dhe Katarina, jo, valla. Te magi edhe të liridona, djera 3 kara. Te magi kara. E, që të bët ishtë? Dhe të liridona. Shtë në avet qëta, qëtë, dhe i sa... Dhe i sa të bët... Ku e bukës? Rujem se për të të njërë. Hajde këtu. Wow. Kusht t'i ka bo? Tiran. Kusht? Tiran, kumë në varës. Sa t'kanë kushtu se shumë brejtës të vogla janë? 260. Kujet janë qëtu? 260. Shumë t'mira, sa t'ka vënu? 5 orë, 5 vazë. Uuu, s'kisha mujt me nejtë. Kam ma shumë shpejt kam shku. Ishte ndëshime. Dhe, që s'ishtë të ullëve që t'u kesh, ishte ndëshime. Këta është letë mishti me ty t'i kisha ndrejt që flok njerë kështu, adem bëstek, kështu prinerë që të posë shte.